Mosmarrja e trajtimit për gati një vit prej pandemis ka dëmtuar fëmijët me çrregullime të spektrit autik. Drejtoresha e kësaj qendre autizmi në Gjirokastër, ku marrin trajtim 61 fëmijë, thotë se pas rifillimit të terapisë, një pjesë e tyre pësuan regres. Ka padur fëmijë që për shkak të mbylljes kanë padur problematika të ndryshme, kanë padur agresivitet, çdo gjë ka ardhur le të themi si pas. Dhe në momentin që rifilluam, aty hasëm vështirësi, sepse çdo gjë duhet të rifillohet nga e para, të kujtoheshin gjërat nga e para, pak me sjelljen e tyre, por që gjatë gjithë kohës kemi qenë në kontakt me prindrit. Por çfarë ndodh në këta fëmijë nëse ndërpresin trajtimin? Për pjesën e pandemisë, në fakt, për fëmijët është e vështirë dhe ne vetë kemi hasur problematika të formave të ndryshme, sepse online është e pamundur. Nëse fëmijët nuk kanë kontaktin vizib, nuk kanë se të punojnë nëpërmjet kamerave. Që në momentin që ulesh tavolinë, atë 45 minutë, në momentin e parë punohet me kontaktin vizib. Nëse fëmia nuk ka kontaktin të shohë në sy, atëherë asnjë terapi nuk është funksionale. Sipas statistikave, në të gjithë botën 1 në 45 fëmijë shfaq probleme të spektrit autik. Ekspertët bëjnë apel për diagnostikim sa më të hershëm, duke i bërë thirrje prindërve të tregohen të vëmendshëm me fëmijët e tyre.